Një papar. Si Daku, unë kam postuar, s'kam bërë tatuaj, por kam bërë një postim për Agim Ramadani. Si Agim Ramadani nuk janë shumë, po si janë as pak. Normalisht që kam dhe njëtën për këtë vënd. Është i bugur për vetë faktin, sëpse arrinë dhe më thëmë të thithë edhe një prit e ti drejt historisë që kalën apo esa historie dhe më thëmë që edhe sot e kësaj dite jo shumë veta e dim, por ata që e kanë ndjekur normalisht kanë informacion. Jo, këto janë gjëra që normalisht i di vetëm Daku, sëpse po ta shikojmë ne nuk e kuptojmë se qarë është ajo. Dhe më thënë ajo që i ka, janë disa iniciale që i ka në bërtet të mamë, por e tha dhe ajo, është shumë gjë e mirë që një brez i ri ve në tatuash një kujtim që sot të vesh në tatuash një kujtim që ka lidhe me historinë ose janë pak... Ajo është një gjarë faktikisht historike dhe ka lënë shenjë. Par ne po themë, jo. Agim Ramadani është një nga komandantët më të nëzishëm të aktuale, ose po ja themë, ta zemë të vesh në Derbeun këtu që është erojnë në komentarë, apo të vesh në tjetër, dakord, po... Të veshën atë, më në e shqipë. Mirë, tani të azidhin pak me mërgjimin shpetë-shpetë, këtë muabet, mërgjim Agim Ramadani Junior, kishtë të veshur bluzën e Berishës, pra du të thotë që do jetë i komtarës tonë që mos të mërziteni nesër, pas taj edhe. Jo, ka dy mundësi, se po, qiko, ka dy mundësi, o ta qoj një të Kosova, një ke Zvicar, o një ke Shqipëria, një ke Zvicar. Jo, po si është që pas taj mos fillojnë të na... Të nga thonë, jo po, e moret, na e moret, s'na e moret, apo jo. Enrico, e mbyllim që tani në këto më abete, shpet. Ne e moret vetëm të plëcën ëndrën e tyre si futbolist, pas taj zjedhja është e lirë, por mes Kosovën e Shqipërisë, kërë që të dy apalet imi të nga shumë. Sa diplomat që nga sot Enrico, nuk e di se pëse që ja ka. Kërë mos kërë ke futur në stadion fare, kërë është me bukur. Shiko, këtu në studio, diplomacinë sigurisht duha përdorim, sepse gjithmonë, në them gjithmonë, kur plasim për Kosovën, ata për shdo futbolist që le qdo vënd tjetër dhe vjen të Shqipëria, qovë dhe Kosovës, sepse në themi Kosovar, pa i e para punës dhe Shqiptarje. Po pra, po, mime, ishte një batutë se nuk kemi... Po e rrike Shqipëria, a, kur qkojnë Belgjika, atërë të themi në që pëse bajtë ke Belgjika. Kosova ka shumë të tjilë se ne u jemi fokusuar vetëm kjo Shqipëria, po dhe Kosova arriti një super fitore dje, shumë të bukur të pasë, 3-0. Po e kishe detyrima atë fitore? Futbolistët që nga Macedonia, nga Kostivari, që i shkojti këmëtare i Gjermanisë, sigurisht, anë i të këmëtare në Gjermanisë, zdo futbolist, por edhe Lorik Cana, për shumë, kur erdi ke Shqipëria, në më thënë, i pari që i erdi të Shqipëria, ishte Lorik Cana dhe Besti Kasi. Kur erdhen ata, ata i kishen dhe mundësit për të shkuar në komtare tjera. Mirë, rëndësishmë është që ne të kemi mjaftuashën futbolist, pëse mirë është dhe, edhe që se luan me komtare në Gjermanis, një emër shqiptarë, është e bugë, është dhe kjo, apo ja? Ne duhet festoj mirë për... Fitoren e djeshme. Për ditën e djeshme. Po sigurisht që do të kësemi, po ishim këshu në... Por edhe kjo e futbolista, sigurisht Por, kur është puna që kanë dy futbolista, një me Kosovë, një me Shqipërinë, nuk do ishte keqë, me pjallë. Por, këtonë pasaj, shkon për tjeri atia vjen një djali tjetër këte, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që tjetë me njërë nga këto dyja, me pjallë. Këtë e pak të këndeshja e mbrëmshme, kësë mërgimin se ka pa më nga larkë? Mërgim, si të duk ndeshja mbrëmë? Si u përjetuan Kosovë? Për shëndetje, smeroj, daurime për ty dhe për gjithë panelitët për fitoren e jashtë zakonshme të arritë në brëmë. Një për shëndetje veçan shkane e përzonë një Shqipëria Ramadani që vazhdojnë tjetë një shëmbër, një grua shëmbër në vendin tënë. Dhe jemi shumë plumë për të ajoj të pjesë, dhe më thënë, në brëmë e asojnë deshet jashtë zakonshme, aqë me shumë për simbolet dhe gjërat e tjera që të latë i lidhin atë dhe familjen. E zoj për në përgjithi dhe Kosovën për shkak se ne identifikohemi me emër të përgjim Ramadani. Ajo se qka duha të themë është se dhe në të përshihja së të vjetë, jo të gjaditë se thot me jo vëtë mua për është një mbushje me ty e latëve ku emocionet dominojnë në gjdo aspekt, për shkak të asoj se vendet e cilat jemi jashtë kufive momental Shqipëris e përjetojnë pak më ndryshe e jepitoret e ti. Ato tjire të mdo dhe më thonë që zhurmonin e emre në Ademi Ashori, sikur e këthyën dhe më thonë nuk rezistoj do të asatimin dhe atyre tjire dhe zhua e shtë pjesë e stadiumit mbrëm. E them kështë në kuptimin figurativ, ndërso sa i përket në ndeshjes... Kishim djalin e ti? Edhe njerën falë? Kishim djalin e ti?